Kalem te pyetjet nga gazetarët që na ndjekin online. Luciana, Ora News. Përshëndetje Fation, përshëndetje Nedim. Pikë së pari ju uroj urime për këtë ndeshje e dinjitetit që keni luajtur deri në pikë lojës. Së dyti, duke u fokusuar në ndeshjen që keni luajtur me Italinë, mendon se Shqipëria do mbyllet në port siç bëri me Italinë apo një ndeshje dinjitetit siç bëm me Kroacinë dhe kemi shtu, dhe çfarë pret Nedimi nga tifozët shqiptar në ndeshjen me Spanjën? E dim gjithë se Spanja do na bëjë shumë presion, kështu që fazën defensive duhet me qenë si kemi bërë dhe me Kroacinë edhe me Italinë, edhe pastaj kundërshtuar me dim kualitetet që i kemi, edhe shpresoj se gjithë tifozët kuqecisë që do vinë në stadion, po jo vetëm stadion edhe jashtë stadionit, që do jenë atje edhe do na suportojnë. Pyetje tjetër. Pyetje tjetër, Luciana? Jo, kaq. Okej, faleminderit. Gerta? Po, doja ta pyes pak për golat. Ne kemi shënuar gola të rëndësishëm, gola të bukur, po jo gola spektakolare siç kemi shënuar gjatë kualifikueseve. Është presioni i skuadrave që kemi përballë apo është presioni i një kompeticioni të rëndësishëm siç është europiani? Besoj se presion çuna tani nuk kanë, mos është ndeshje tretë edhe është domethën skuadra që janë të forta, që e dim, ne nuk jemi Spanjë ose Francë ose që kemi shumë raste, domethën ato raste që i kemi duhet me bë gol, edhe besoj se si Shqipëri ti me ardh këtu me i dhon Kroacisë 2 gola edhe Italisë gol, për ne është një arritje madhe.